Alo, homi te zoro, për ku jemi jeta, për ku jemi se ma qasë mollën e te, ma bënë më i domdhën. Afdeksha ta ipi për te, me ta hongësha, zemrën ta hongësha. Ha, dhe vi ta ipi se të veti diti. Po. Po, dhe vi me dhuratën si të këmë thonë. Po, po, po. Aha. Shperti i ta ipi te. Dhe vi thonë të ta ipi, po veti diti. Hajde të puç, puç. Ma. Rima ta ipi të shti mës në që mollë. Le. Në dashnurë, e? Ha? Me dashnore, me gjone. E durim, le, buleze, halli mathër të, hall t'kesh dashnore, e hall mos t'kesh dashnore, orti. Gjesim ka zonë belaj, orti. I pa ta thonë dhe t'bi dhurat për Shën Valentin, s'kisha lik me janë qu. Ertet marsi prap, son t'i kum thonë dhe dhi me dhurat se t'bëja dhe bëhët nami, po s'ku mas një lik mërë si t'ja bëj, orti. E, që fse m'ke shok, dëmdi mësh. Për qatë dushti? A vërte? Për zonë. Dë mapish në i lekër burë. E më mësë të tomë, lekë s'ka mësën. Unë deshta me të pitë për vedi. O që të duhen jo? O kjo që ishtë duhen, për ku ma gapin mërë duhet me i bë dhurat, orë te. Për bënë e më dhuratën. Për më duhen lekë mërë si t'ja bëj dhuratën. Që dhe mi bë dhuratë? Du t'i bë një varë se fjerinje, bu një gjëtë bukur ma, se se u bënë ditë di festa e si kumë quas një dhuratë. O so lekë bëneja? Pa sa lekë, bur, dava 1 milion lekë shirë, bur. Pa hajë si që. Unë thosh se deshte e lekë, bur. Më që është nga 1 milion lekë, bur. U lekë, mërë thosh? Pa 1 milioni nuk është lekë, bur. Orë, durim, ta hajë. Si t'ja bëjë, mërë burë, se jëmë në halë, ta hajë, se s'di që t'i famë? Shka mërë mërë kredi, aty. Kredi? Po. Mërë kredi për dashnorën? Unë jam du mërë kredi, po dashnore. S'ma mërë për dashnore. Përse të këshu i bërë gjonat me kredi? Shiso, kam për të polin prej kredis, më bërë. Qishu mërë të hajnë? Shive, tonë që im shovin këshu, kure kam për të polin, që pëthojnë, kjo ka kam bësë i malë. E kam vetëm kontrata kredijet kam. Shive, kredi për shpi, kredi për makinë, kredi për benzinë, kredi për qenë, kredi për shpinë e qenit. Gjithë këtë kredi ke marrë ti? Kam e, vëllë lekë. Po që, orti, po që shbërë me gjithë ka kredija ati? Atë shumë kam marrë kredina, so kam su me shkrua dhe firmen. Orte pa, si e ke marrë gjithë këtë kredi, orte? I të shë mërë atjetër në para një oret. Mërë atjetër pëse? Po ishma, isha ullë të prejtë autobusin, kur shafa ty për balë shkru të bankë. Për mërë kredi prapë? Po ina mërë, më doli para, bankë shkru të. Po për që shë mërë? Po më doli para, më më njërë me mërë rëndë se dikush tjetër. Si në Terezi njërë, që që i bo me kredi gjitho gjona? Po ta kem blenë i gomone të trasha në i gjokshu. Ashtu, ha? Gomone që atë te projnë, më ndaj delve shoke këshu. A harove kur vdit gjyshja? Jo, mërë si ta harë kur vdit gjyshja u knaqëm atë, po e duhone, po e kafe pa li klema, jo dreka ishte speciale. U knaqëm, u knaqëm, pa ta kafe e duhoni ka mërë kredi unë për gjyshin. Me kredi? Tona. Qështu mërë? E dhe mësi kina angër buk. E dhe për vjetorin kina angër buk me kredi prap. Me kredi prap? E? Gjithë pa kredi, apo të... Unë e kon frek mërdurim gjithë këtë kredi, orti. Më s'kesh frek se nuk kafshon. Nuk kafshon, a? Unë du me morë tjetër, mërë shok. Si tjetër? Du me morë edhe një. Por qish? Du me hop një këshu restorant. Restorant? Restorant mishit. Kam qef me avu emrin Nustreti Gici Freskët. O durim, se të jem të më të shmendë, më kretë. Më erë të he, me, e more kredin. E more? E. Po me qish dhe e lajsh kredin. Po mërë kredi tjetër! Hej, sa mërë të ka shku mendja! Që ta marë agapin, shta he. Alo? Oj agapi, home? Gjo, sonte më përrejtë se s'dëvi veti diti. Dëvi vetëm. Dhuratën? Dhuratën agapi kur dele kredia. Dhuratën?